Faleminderit. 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 President Thaçi, Kryeministër, Kryeparlamentar, Presidenti Yahyaga, të nderuar miq, shkëlqësia juaj qytetarët e Kosovës, kam kënaqësinë që të jem me të gjithë ju sot këtu. President Clinton, faleminderit që na nderove me praninë tuaj sot. Asnjë nga ngjarjet nuk mund t'i shënojmë dhe kujtojmë pa leadershipin tuaj. Faleminderit që më dhat mua mundësinë që të shërbej dhe jam me mburrëm çfarë kemi bërë së bashku dhe me të gjithë atë çfarë keni bërë. Lufta në Kosovë ka qenë një përballje ndërmjet vrasjeve barbare dhe forcave të domosdoshme ndërmjet do të thotë të drejtave të respektit për të drejtat e njeriut ndërmjet tiranisë dhe demokracisë. Ne mbizotruam sepse aleanca jonë ishte bashkuar dhe fort. Dhe më rëndësishme është se ja dolëm për arsye se kauza jonë ishte e drejtë dhe për arsye për të qytetarëve të Kosovës, për të gjithë pyetjeve, të taktikave dhe politikave. Fushata jonë vendosej dhe themeloj do të thotë në bazat e drejtësisë. Dhe aleanca e bashkuar ulej dhe shikonte një komunitet të tërë të abuzohej dhe të largohej dhe dëbohej nga shteti i tyre dhe përgjigjja ishte jo. Për më tepër se 11 javë, aleanca jonë dhe qytetarët e Kosovës u mbajtën të fortë dhe zgjedhën për shkak edhe pavarësisht të problemeve dhe kritikave. Ne dhe treguam dhe dëshmojmë botës se çfarë është e mundshme kur diplomacia dhe forca të punojnë me njëra tjetrën krah për krah dhe mbështesin vlerat. Në ditët që pasuan të fushatës tonë kam vizituar një kamp me refugjat të Kosovës në Macedoni dhe më kujtohet kur po ecja në për tokën me shumë pluhur dhe me shumë djerës, me 20.000 të dëbuar dhe të ri dhe të vjetër dhe një djalosh po mbante një letër e pankartë që e dua Amerikën dhe në fund thonë që dëshiroj të kthehem në Kosovë. Unë u ndalova dhe fole me nënën e tij e cila më tha që gjyshi i atij djaloshi kishte vdekur derisa po ikte nga Kosova dhe ishte gjyshi i atij që kishte mbijetuar dhe po qëndronte ende në Prishtinë. Unë pastaj u ftova në një tent ku një grup i vogël i grave dhe disa fëmijëve folën për interesin e tyre për të kthyer dhe ju thash keni durim, por gjithashtu ju thash që kur të ktheheni NATO do të jetë aty që t'ju ndihmoj atyre që të udhëheqin në jetë normale dhe falenderuar të burrave dhe grave të NATO-s, ne e përmbushëm këtë premtim. Vetëm pas një muaji u ktheva në rajon dhe fola me një grup të madh të qytetarëve të mbledhur në Prishtinë dhe ishte një kohë emocioneve, do të thotë të shpresës, të mëllefit dhe shpresës dhe hororit dhe të gjitha ato horori dhe pastrime e tërë kishte përfunduar dhe refugjatët po ktheheshin, të zhvendosurit po ktheheshin në shtëpitë e tyre dhe Kosova ishte më në fund e lirë. Koha kishte ardhur që të fillohej një periudhë e re, epokë e re në këtë si pjesë e re për të gjithë rajonin. Shumë ka ndryshuar që nga dite e korrikut para 20 vitesh e gjatë këtyre 2 dekadave, qytetarët e Kosovës që treguan dëshmuar botës se janë të zotuar për paqen dhe ndërtimit të një kombi të ri dhe demokratik. Komuniteti ndërkombëtar ka ofruar mbrojtje dhe një fillim. Mirë, po qytetarët e Kosovës po e bëjnë pjesën tjetër. Burra dhe gra të çdo moshe dhe etnie kanë punuar për të vendosur bazat për një demokraci. Ju keni formuar parti politike dhe keni mbajtur zgjedhje, ju keni zhvilluar një media të pavarura, një shoqëri, organizata shoqërisë civile të gjëra dhe keni krijuar një sistem gjyqësor, dhe keni krijuar qeveri në nivel qendror dhe lokal dhe keni punuar në mënyrë konstruktive me komunitetin ndërkombëtar. Ju keni shkuar ku Kosova do të jetë
një vend plotësisht normal, si pjesë OKB-s dhe plotësisht integruar në komunitetin Euro-Atlantik. Kjo ka qenë një punë e zahtshme dhe qytetarët e Kosovës kanë arsye për të qenë për të mburur dhe komunitetin ndërkombëtar gjithherë do të shikoj përsa afërmi progresin e juaj në krijimin një qeverie e cili shërben qytetarëve në zotimin tuaj për demokracitë dhe sukseset e juaj në krijimin e një Kosove. Ne asnjëherë nuk do t'ju harrojmë. E ardhmja juaj ju takon juve, miqet e juaj janë këto dhe do të mbetemi me besim të lartë se ju do të keni sukses. Ndërmjet organizimeve siç është Instituti Demokratik Kosovës, ju do të vazhdoni në punën tuaj dhe ne do t'ju mbështesim juve dhe është e mrekullueshme që na dëshirohet mirëseardhje. Shpresoj që Kosova të jetoj përgjithmonë dhe prosperoj dhe tani më lejoni t'ju prezantoj një burr i cili ka qenë përgjegjës për të gjithë këtë. Presidenti 46 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Presidenti Clinton më duhet të ndaj tregimin i cili kjo nuk ka qenë një vendim i lehtë siç mund ta paramendoni dhe ne kemi pasur shumë diskutime dhe presidenti Clinton dëshiroi që të sigurojë që Kosova të jetë në shtet dhe natën kur filluan bombardimet më thirrin në mes të natës dhe më tha Madeleine aeroplanet janë nisur, ne po e bëjmë gjën e duhur dhe unë thash po zotëri kryetar, ne po e bëjmë gjën e duhur, ka qenë der gjithherë që të bëni gjën e duhur. Presidenti 42 e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Thank you. Faleminderit. Thank you.